është... Keda, si me ndoni se do të ringrini PD-n? Sepse ju e thatë pa diskutim që është historia deri më këtu. Po si do të ngrihet PD-ja? Në fakt nga radhët e ishte përndjekurve, e familjeve, e historikut që ata mbarti mbi sup që e mbani dhe ju, Keda, sepse dhe ju keni qenë një familje opozitare, ndaj regjimit, gjyshi juaj është martir, duket sikur nuk kanë pasur kur vëmendjen e duhur në Partinë Demokratike. Kjo është bërë me qëllim apo jo? E do ta vërtetoj koha, por a mos ndoshta ka ardhur momenti që kjo klas të dalim më në pa dhe të marri frenat e opozitës për t'ju dhënë njerëzve pikërisht një shpresë më shumë apo një dritë ku duhet besojnë sepse ne flasim për një regjim autoritar, pa tjetër, ne flasim për një parti socialiste e cila po godet opozitën dhe do ta heq opozitën. Do shta një loj politike që do ta bënte kushdo, që do t'ishte në kundërshtim me forcën tjetër. Por si mendoni ju, se si do të mblidhen ju, se këtu është gjithë çështja, që mos ta lëm vendin pa opozitë, sepse askujt nuk do t'i leverdiste një parti që do t'kishte oponentë. Pa tjetër, shtreset përsektuarve politika që është parë gjithmonë si një shtres viktimash. Dhe është quajtur e tillë, pa të drejtë, se mund, sepse pikërisht në genin e tyre është qëndresa, është ajo disidencë e fshehur e trashëgimisë më të mirë të bive të Shqipërisë, të asaj pjesë të Shqipërisë që u eliminua që në fillimet e instalimit të diktaturës dhe gjatë gjithë diktaturës, pra deri në ndryshimin e sistemit, deri në ardhjen e sistemit pluralist. Pra edhe... Pse këta njerëz nuk janë përkrahur dhe nuk janë vendosur sipas mendimit tuaj në pozicione të rëndësishme? Që dhe do t'i meritonin, sepse janë njerëz të shkolluar, janë njerëz që ja kanë dalë me forcën e tyre, janë njerëz që kanë pas opozitarizmin në zemër, në shpirt dhe kanë luftuar për idealet. Nuk është e rastësishme që ata nuk janë. E keni menduar ndonjëherë? Nuk është as pak e rastësishme. Ata janë të ne, sepse unë bëj pjesë e kësaj shtrese. Unë gjithmonë kam thënë për veten që kam lindur në opozitë dhe sigurisht të des në opozitë, tek unë dhe shihet pa tjetër mishërimi i kësaj shtrese, të cilën jam munduar ta bashkoj, jam munduar ta thres, jam munduar ta njo, është shumë e vështirë t'i bësh bashkëtarët, po është atë gjërshfishtë e madhë, edhe është e vërtet, është shumë e vështirë t'i bësh bashkë. Kemi një problem shumë të madhë, shqiptarët ndjehen të gjithë lider dhe të gjithë mbretër, dhe asnjë nuk pranon që më e madhe se çdo ndasi duhet ishte kauza. Dhe shqiptarët nuk e kanë kuptuar, sidomos shtresa e perceptuarve, nuk e kanë kuptuar që kryesorja mbi të gjitha ishte kauza. Pra, me pak zemër dhe guxim, do kishin pas atë trimërim për t'i dalë ballë çdo ndasie, e cila do vinte pa diskutim, kush është ai që ta liron karrigen? Kush është ai që dëshiron që ti që je më i aft të shkosh dhe të zësh vendin e tij? Kush është pra ai politikan apo ai grup politike, ai grup politikanësh, të cilët thonë mirë se të vish? Nuk është kështu. Përkundrazi, do luftohesh edhe më shumë. Për shembull, un jam një shembull i tillë. Në shumë vite un kam qenë person që më tepër i kam dhënë politikës nga jashtë se sa jam e përfshirë nga brenda. Edhe aktualisht madje, edhe pse jam antare siç e përmendet ti më përpara dhe mundohem në atë mënyrën time, me atë kulturën time, me qytetarin time, të jap kontributin tim, është shumë e vështirë të bashkosh shpirtrat në një kauzë. A ka sot një kauzë opozita? Kjo e ka ndarë kryesisht të pak të shtresën e të përsëtuar. Po, a keni ju një kauzë që mund t'ja ofroni njerëzve, jo kauzën e bashkimit, një kauzë për t'ja ofruar njerëzve? Kauza e bashkimit është kryesorja, por kauza e lirisë sot është e domosdoshme, është urgjente. Pra kauza sot është o sot o kur, sepse në qofse nuk duam të rishikojmë edhe njëherë, edhe më keqë se mërë përpara, sepse sot majoranca
njerëzit e majorancës sot bitë e tyre, një pritë e tyre, janë edhe më të fuqishëm se sa që ishin babalarët dhe gjyshalarët e tyre dje kur na vran babalarët dhe gjyshalarët tonë. Pra, fakti sot është që në ditët e sotit nuk mund të pranojmë, nuk duhet të pranojmë, që Shqipëria të jetë një diktaturë e mirëfillt siç është aktualisht.